A janë gati i vendetona betetare për çelën e sezonit të ri turistik, si me ndane? Besoj se një pjesë e mirë e vendeve turistike janë pastruar nga nismat e të rinjve dhe besoj se po, deri tani. Kemi një vend turistik shumë të mirë dhe besoj shumë plazhe, shumë vende janë pa u zbuluar akoma. Si me ndane, do ketë këtë vit më shumë të huaj që të vizitojnë Shqipërinë? Besoj se po, zakonisht gjithmonë të huajt kanë qenë ata nismëtarët për të zbuluar akoma më shumë vende të reja në Shqipëri. Faleminderit. Faleminderit juve. Mos më nxjerrni ai shumë.